Sot jepet lamtumira Zevdedës. Sot i shdo lamtumira e fundit artistit madhe dhjesht dhe... Sot jepet lamtumira e fundit artistit madhe dhe mjeshtrit Zevdeda. Aktori Shkodran humbi jetën me zitën e djeshme në moshë 73 vjeçare pas një sëmundje të rënd. Pas ndarjes të tij nga jeta, djali i tij dhe aktori Julian Deda njoftoi se homazhet për të do të mbahen ditën e sotme në hollin e teatrit Mygjeni. Me dhimbje të thellë ju njoftojmë se për ndarjen nga jeta të babait tim Zevdeta, homazhet do të mbahen të shtunën 25 nëntor në hollin e teatrit Mygjeni, që ishte edhe shtëpia e tij e dytë duke filluar nga ora 9. Për homazhet sigurisht do të jenë familjarët e tij.